funksionoi dhe sot e kësaj dite, SpaceX është ndoshta firma më fitimprurse në atë sektor, duke llogaritur që janë dashur vërtet, nuk e di, 15 vjet, domethënë, dhe kjo është gjëja jashtëzakonisht frymëzuese për atë të kesh një ide kaq fikse, ku gjithë bota të thotë jo, është idiotësi, është absolutisht. Do një mendje të fortë dhe guximtare. Do një mendje A në këndvështrimin tënd, ndoshta për ta mbyllur, e di që paraja është gjithmonë shumë interes, po a flitet në këtë libër për paranë? Nga një njeri i cili ka kaq shumë. Po flitet. Dhe në këndvështrimin tënd e vlerëson ai paranë apo e nuk e vlerëson më aq shumë? Pra ka aq shumë miliard dollar sa që aty nuk i bëhet vonë për paranë. Nuk i bëhet vonë për paranë. Dhe tregon her pas here fakti që sa herë që ka pasur një ide, i ka kursimet që kishte ose fitimet që kishte grumbulluar, se mos harrojmë që fitimi i tij filloi me një kompani të vogël me të cilën fitoi 2 apo 3 milion dollar, pastaj PayPal-i i dha 250 milion dollar dhe kështu me radhë. Dhe sa herë që ka pasur para për të investuar, ka arritur deri aty sa gati ka falimentuar. Pra gjithë ligët që ka pasur, i ka futur, i ka reinvestuar në ëndrën e radhës. E kuptaj. Dhe këtë e ka bërë gjithmonë në mënyrë konsistent, ka arritur në prag të falimentimit. Do të thënë, në një nga ndodhitë që tregojnë në libër është e dashura e radhës, gruaja faktikisht, me atë u martua edhe dy herë, është vetmja me cilën është martuar dy herë. Nuk jam mbaj mend momentin, aktore. I thotë, "Okej, do i them prindërve të mi të shesin shtëpinë në Angli, që është me origjinë angleze." Me që ty të duen lek dhe të marim lek dhe a i thot jo, këtë mos e bëj, se nuk do i lënë prindit dhe tu pa shtëpi. Kjo të regon, si pas me e që, dhe e ka thënë pasaj, e ka deklaruar, që paraja është thjesht një pasoj e veprimtaris, po a i nuk e bën për para, i e bën sepse kanë mendon dhe rediku që është një super ero, dhe nuk them që nuk është mega galoman, këta e thashtë në fillim, mendon që ka një mision, që do shpëtoj njerëzimin, dhe që a i është personi më i përshtatshëm për ta bërë këtë. Dhe për ta mbyllur, mendon që do frymëzoj nënat të cilat sot kanë një fëmijë me spektrin e autizmit dhe besojnë që edhe nuk kanë një lloj shpresa se fëmia e tyre pra ka një lloj demoralizimi. Absolutisht. Mendoj që duhet sepse është rasti tipik i një fëmije që në shkollë kanë quajtur me probleme mendore, të paft, i vonuar, ndërkohë që ma thoshte, unë e dia që i mbirë ishte jashtëzakonisht i zgjuar. Kështu që pa tjetër që duhet, fundja, jo vetëm ato, edhe njerëz të tjerë, edhe imigrantë, Elon Musk është një imigrant, është një nga Afrika e Jugut dhe ka shkuar në Amerikë. Si Mira Murati, në këto momente. 19 ca vjeç, 20 vjeç edhe është bërë kjo. E cila ka punuar gjithashtu me Elon Musk, ka punuar gjithashtu me të. Lorita, të falenderoj shumë që erdhëm sot edhe folëm për një personazh siç është Elon Musk, tashmë besoj do të kenë mundësi ta gjejnë në çdo librari të gjithë ata të cilët janë të apasionuar pas këtij personazhi për t'i lexuar jetën, për t'u frymëzuar, për të kuptuar se si mund të realizosh patjetër edhe shumë ëndra, ata të cilët duan të kuptojnë se si zhvillohet paraja, ata që duan ta studiojnë më mirë si personazh, po edhe që të frymëzohen edhe ta kalojnë besoj shpejt. Pavarësisht se duket një libër voluminoz, do të kalojë shpejt sepse është një histori e bukur. Është ndarë në kapituj të vogël edhe janë si karamele. Faleminderit shumë Lorita që isha. E mbyllim programin për ditën e sotme, Mirela Milori vjen pas pak me edicionin qendror. Gjithë mirat.